Kreu i Kontrollit të Lartë të Shtetit Mustafa Kërçuku raportoi në kuvend mbi buxhetin faktik të qeverisë për vitin 2003. Sipas tij ka një rritje në 6% të produktit të brendshëm bruto. Të ardhurat për frym janë 1984 dollar, ndërsa deficiti buxhetor është 136.5 miliard lekë. Në raportin e KLSH-s, mos realizimet në të ardhurat doganore dhe tatimore vlerësohen 13 miliard lekë, ku 20% e taksave nuk është vjelur, ndërsa kanë shkaktuar evazion fiskal në masën 27 milion lekë, kalimi i limitit të xhiros nga subjektet e regjistruara si biznese të vogla dhe ndjekja e praktikave të ndryshme doganore për të njëjtin mall. Buxheti të shtetit i rezultojnë 4 miliard lekë humbje nga bilancet e rreme të fundvitit nga 735 subjekte. Kërçuku deklaroi se ka mos realizime në zërin e investimeve. Në 886 tendera janë vëritur 204 raste shkeljesh me dëm buxhetor 66.4 milion lekë. Puna e zezë ka shtrirje të gjerë territoriale sipas Kërçukut, ndaj vjelja e kontributit është në nivele minimale. Në 204 raste prej tendrave të kontrolluara janë konstatuar shkelje të procedurave të prokurimit duke shkaktuar një dëm ekonomik efektiv të buxhetit të shtetit prej 66.4 milion lekë. Për Partinë Demokratike, buxheti faktik është mashtrimi me fakte i kryeministrit Nano. Buxheti faktik i vitit 2003, që sot kemi në dorë, i firmosur nga vetë Zoti Nano, është një përgjegjështrim me fakte, i mashtrime publike të tij dhe qeveritarëve që ai kryeson, që me papërgjegjshmëri po përsëritet edhe sot, mbi gjoja rritjen e performancës së administratës qeveritare në mbledhjen e tatimeve taksave. Deputeti i LSI-s Dritan Prifti theksoi se ka mos përputhje shifrash mes materialeve të qeverisë dhe Kontrollit të Lartë të Shtetit për buxhetin faktik 2003. Në materialin e ardhur nga qeveria, deficiti thuhet që është 33.9 miliard lekë, në materialin e Kontrollit të Shtetit 36.5 miliard lekë. E vetme shifër që vjen sot në këtë projekt ligj nga qeveria që është realizuar, të paktën nga shifrat e shpenzimeve, është shifra 100% e shpenzimeve korrente. Ku ta dini mirë që këto janë shpenzime për udhëtime jashtë shtetit, këto janë shpenzime për harxhime telefonata celulare, telefonata të tjera. Këto qeveria i ka realizuar 100%. Pra, unë duhet të bëj pyetjen, kemi një qeveri puna apo kemi një qeveri qefi? Se kur është fjala për pjesët buxhetore që bëhet qef, këto realizohen gjitha. Kur bën fjala për ato që duhen Por ato pjesë që duhen realizuar për të mirën e popullit, ato nuk realizohen dhe vijnë këtu e përsëri edhe një herë me firmën e kryeministrit dhe pastaj bëhet para suksesesh nga të tjerët.